Luizi, ju a gaseruar një herë mirë. Hishni dyshimet njerëz. Luizi e di që ka Instagram dhe e ka të qartë dhe se kush e ka hapur Instagramin ti, sepse e ka lënë vetë porosi. Faleminderit për besimin dhe flini të qetë. Është publikuar një mesazh në profilin e tij zyrtar në Instagram, duke treguar edhe një herë dhe duke hedhur të gjitha aludimet, por se ai mbase nuk e ka një Instagram dhe mbase askush nuk e di që aty po i menaxhohet një Instagram dhe nuk është ai zyrtari. Prandaj, jemi okay.